novela që ka pak lokacione, pak kështu, bëhet monoton. Po. U pra tash ne jemi kështu ke dyshi, po me skenar që i Ja, faqe. janë ca filma shumë të bukur që unë si shoh dot, për ky është për të shkak. Po. Pse, fale, dalim nga tema. Pse filmin kur e mbylla unë ishte 2 orë dhe thash jo, do ta ngjesh. E çova i gati 1 orë 20. Shtrill, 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 shtrill që ti do të thrish vetëm kështu, me frena dore. Sa zili ta kam. Kështu që ne jemi Unë vuj shumë, zi me, më, më dhem, më dhem gishti ke mausi, Jo. me prej pjesë. Jo, mu, mu, do të thënë, mu më dhem Që që me kongët. derisa e çoj maksimalen në fund. Kur e shoh Është talent i madh të arrish të presësh pjesën tate. Them tashi delit pa e vra me jenë. Po, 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 po me laps, e? Se pa laps. E di, e di. Kështu që ne jemi ke episodi 2. Po dëgjoj, fuqia më e madhe e regjisorit është aftësia për të prerë pjesë. Po. Mos të dhimbset fund. Fiks. Fiks. Aja është hap. Të e menosh, të e menosh mirë. Kështu që edhe neve këtu as si pjesë nuk u presim, ha. Nga këtu më? Po e njeheshim. E për qef Po tonë. e njeheshim. Edhe vetëm që neve pim ujë këtu me Altinin, rasti kaloi e mytëm me birra këtu, ishte interesant. Ujë e kafe. Tashi. E ja dha dhe Putini dorën si Trumpi. Po ti me ta Tapeti dhënë dorën. kuqe, jo, jo. Ishte kështu. Dëgjoj, edhe herë. Unë herën e kaluar thash kur taku Trumpi me Putinin në Alaska, dukeshin dy miq që po takoheshin. Kur taku Trumpi me Xin, ishin dy armiq që po takohen. Kur takuat Putini me Xin, ishin dy miq që takoheshin. Dhe kjo ishte gjuhë trupi ulëritse. Problemi është që ne nuk e dim se çfarë rezultati kanë arritur në takimet e tyre. Unë pres, pres që Xia të ndihmojë Trumpin në Iran për të bërë paqe. U tha kjo në zonë për.